çfarë do të thotë devotshmëri? Devotshmëri do të thotë të kesh dro Allahun Azza wa Jall, të kesh frik Allahun Azza wa Jall, duke pas respekt ndaj atij. Pra një lloj frik respekti të ngjallet në mbrenësinë e njerëzit. Për këtë arsye kanë thonë disa dietar, sa do qoftë që bota të përpilon kushtetuta, sa do qoftë që të përfillin apo të shpikin ligje, të përpilojnë rregullore, megjithatë kanë mundësi njerëzit që t'i kontrollojnë në pjesën e jashtme, ase si këto rregullore dhe këto sistema s'kan mundësi që të deportojnë në mbrenësinë e tyre, në ndërgjegjen e tyre. I vetmi Islami, i vetmi Kur'ani, që arriti që t'i ndryshon dhe shpirtat e njerëzve, për shkak se Allahu është krijues i shpirtit dhe Allahu e din se cili është furnizimi i tyre. Nëse shletojnë historien islame, do të mahnitesh me atë të cilën lexon në ta. Ebu Bekr Siddiku radiallahu an, shoku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i erdhi lajmi se një çun, një i ri, e ka prunë një ushqim, një kafshat në sofrën e tij të dishimt. Çka bën Ebu Bekr Siddiku? Edhe pse në atë kohë nuk ishte komisione të korrupsionit, antikorrupsioni, nuk ish komision, nuk ish polici dhe nuk ish kamera. Me gjitha ta, arriti imani dhe besimi, që të ndryshon Ebu Bekr Siddikun, që të ndryshon mbrenësin e ati në përmes këtire lojeve i badeteve, në përmes këtire edukateve. Merë Ebu Bekr Siddikun, e shtin gishtin e ati deri sa e nxjerë këtë kafshat që e ngroni, deri sa ata të cilët ishin për rreth, i tha një Ebu Bekr Siddik, përse ka të shumë e mundove vetën tane për një kafshat, a dini vlezër dhe motra, qëfar ju përgjigj Ebu Bekr Siddik? Ebu Bekr Siddik u tha, nga se kam dëgju pe nga merin sallallahu alaihi sallam, kam dëgju pe nga merin Allah, gjdo gram mish, i cili ushqejet prej pasuris haram, ka për ta prek zjarë i gjenemit. O frika pse i prej kësaj kafshate, po mështohet do një gram mish në trupin tim, e pas taj do të jem banor i zjarit. Kush e boni Ebu Bekr Siddiku ta kontrolon atë shumë edhe atë që eshtin në gojnë e ti. Kush e boni Ebu Bekr Siddiku atë shumë që ta përcjel, ta ketë në parasish, Allahun Azza wa Jall është devotshmëria.